Presidenti i SBA-s Donald Trump ka kërcënuar disa herë se do të bombardojë një objekt të dyshuar bërthamor nën toksor në Iran, i njohur si Mali Kazmë, Kui Kolang, ku pamjet e fundit satelitore duket se tregojnë vazhdimin e punimeve ndërtimore. Mali Kazmë është një nga të paktat objekte iraniane të lidhura me programin bërthamor që nuk është goditur nga sulmet amerikane dhe izraelite. Ekzistojnë pretendime të pakonfirmuara se pjesë e rezervave iraniane të uraniumit të pasuruar në nivel të lartë mund të ruhet në këtë kompleks, ku mëtej mund të pasurohet deri në nivelin e nevojshëm për prodhimin e armëve bërthamore. Do ta godasim atë zonë shumë shpejt dhe me forcë të madhe, deklaroi Trump më 21 korrik. Më 28 korrik ai shtoi se e di saktësisht se çfarë po ndodh në Pizkadze, Malin Kazmë. Nuk është problem i madh. Ne i shkatëruam objektet e tyre bërthamore dhe do duhet të godasim edhe Pizkadze, nëse nuk arrijmë një marrëveshje. Nga ana tjetër, zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme të Iranit, Esmail Bagei, deklaroi më 22 korrik se nuk zhvillohet asnjë aktivitet bërthamor në Malin Kazmë dhe i cilësoi kërcënimet amerikane si një pretekst të fabrikuar për agresion, shkatërim dhe sabotim. Çfarë dihet për Malin Kazmë? Kui Kolang, që në përkthim do të thotë Mali Kazmë ose Mali Pizkadze, ndodhet menjëherë në jug të kompleksit bërthamor të Natanzit, objekti më i madh iranian për pasurimin e uraniumit. Ky kompleks është bombarduar nga SBA-ja dhe Izraeli gjatë viteve 2025-2026. Objekti besohet se është ndërtuar thellë brenda malit dhe funksioni i tij mbetet i paqartë. Teherani ka lënë të kuptohet më herët se ai mund të zëvendësojë një ndërtesë në kompleksin e Natanzit, ku motoheshin centrifugat e avancuara dhe e cila u dëmtua pas një operacioni të dyshuar sabotimi në korrik 2020. Ish kreu i organizatës së energjisë atomike të Iranit, Ali Akbar Salehi, deklaroi në shtator 2020 se një objekt më modern, më i madh dhe më gjithëpërfshirës do të ndërtohej në malet pranë Natanzit, pa e përmendur drejt për drejt Pizkadze Mountain. Centrifugat përdoren për pasurimin e uraniumit. Uraniumi i pasuruar mund të shërbejë si lëndë djegëse për reaktorët civil, por nëse arrin pastërti rreth 90% ose më shumë, mund të përdoret edhe për prodhimin e armëve bërthamore. Sipas pamjeve satelitore, objekti ka 4 hyrje tunelesh, 2 në anën lindore dhe 2 në anën perëndimore. Pas luftës 12 ditore mes Izraelit dhe Iranit në qershor 2025, rreth kompleksit është ndërtuar një gardh i madh sigurie. Pamjet e realizuara më 30 qershor 2026 tregojnë mjet të ndërtimi pranë njërës prej hyrjeve perëndimore, ndërsa fotografitë satelitore të muajve të fundit tregojnë vazhdimin e punimeve në rrugët hyrëse dhe hyrjet e tuneleve. Sipas Institutit Amerikan për Shkencën dhe Sigurinë Ndërkombëtare, Irani ka mbushur pjesërisht 2 tunelet lindore për të bllokuar hyrjen nga toka. Në vitet e fundit kemi vërejtur aktivitet ndërtimor të vazhdueshëm. Me shumë gjasa, Irani ka vazhduar zgjerimin e galerive të brendshme dhe forcimin e objektit për ta mbrojtur më mirë nga sulmet ajrore, thot Spencer Faragaso, analist në këtë institut. A mund ta shkatërrojë SBA-ja Malin Kazmë? Mendohet se objekti është ndërtuar qëllimisht në një thellësi shumë të madhe për të mbrojtur nga bombardimet ajrore. Disa analistë vlerësojnë se pjesa kryesore e kompleksit ndodhet rreth 100 metra nën sipërfaqe. Kjo do të thotë se ai është edhe më thellë se objektet bërthamore iraniane të Fordo dhe Natanz, të cilat SBA-ja goditi vitin e kaluar me bomba depërtuese të njohura si Bunker Buster, armët e vetme të njohura që mund të depërtojnë në objekte të tilla nën-toksore. Bomba amerikane GBU-57 peshon rreth 13 ton dhe raportohet se mund të depërtojë deri në 18 metra beton, ose rreth 61 metra dhe përpara se të shpërthejë. Megjithatë, ekspertët vlerësojnë se ky përdorimi i këtyre bombave nuk garanton shkatërimin e plotë të kompleksit. Shkatërimi i çdo galerie nën-toksore do të ishte jashtëzakonisht i vështirë për shkak të thellësisë së objektit dhe mungesës së informacionit mbi strukturën e tij, thot Arman Mohammedin, studiues në Universitetin e Floridës së Jugut. Megjithatë, ai shton se SBA-ja mund ta godasë hyrjen e tuneleve, sistemet e komunikimit, rrugët hyrëse dhe infrastrukturën mbështetëse, gjë që mund të paralizojë funksionimin e objektit edhe nëse pjesët më të thella mbeten të paprekura. Ndërkohë, Spencer Faragaso vlerëson se kompleksi mund të jetë i cënueshëm nëse sulmohen boshtet e ventilimit, pasi ato mund të lejojnë depërtimin më të thellë të armëve, ndërsa hyrjet e tuneleve mund të shemben me bomba depërtuese. Çfarë mund të ndodhë nën tokë? Nuk dihet me siguri se çfarë ndodhet brenda Malit Kazmë dhe nuk është e qartë nëse objekti është tashmë funksional. Agjencia Ndërkombëtare për Energjinë Atomike nuk ka pasur deri tani akses në këtë objekt. Drejtori i përgjithshëm i saj, Rafael Grossi, deklaroi në mars se Irani kishte njoftuar synimin për të zhvilluar aktivitet bërthamor në atë vend. Kjo ishte pjesë e strategjisë së tyre për të zhvendosur objektet më të ndjeshme nën tokë, tha Grossi. Sipas vlerësimeve të IAEA-s, në vitin 2025, Irani zotëronte rreth 440 kg uranium të pasuruar në nivelin 60%. Ka pretendime të pakonfirmuara se një pjesë ose e gjithë kjo sasi mund të ruhet në Pizkadze Mountain.
ose se centrifugat që i shpëtuan bombardimeve në Natanz dhe Fordow mund të jenë transferuar atje. Është e besueshme që pajisje me vlerë të lartë si centrifugat për pasurimin e uraniumit të jenë transportuar dhe magazinuar në tunele. Kemi vërejtur lëvizje të vazhdueshme kamionësh që hyjnë dhe dalin nga objekti. Ndaj është e mundur që disa prej tyre të kenë transportuar pajisje brenda, thot Faragaso. David Albright, themelues dhe president i Institutit për Shkencën dhe Sigurinë Ndërkombëtare, shprehet se shqetësimi kryesor është se Mali Kazmë mund të shndërrohet në një impiant pasurimi uraniumit të aftë për të prodhuar material të gradës ushtarake. Për aq sa dim, kjo nuk po ndodh aktualisht, por ekziston frika se objekti mund të përdoret në të ardhmen për prodhimin e uraniumit të gradës ushtarake, thot ai. Irani këmbgul se programi i tij bërthamor ka vetëm qëllime paqësore dhe civile, ndërsa mohon se synon të zhvillojë armë bërthamore.